pak ka kërkuar dënimin me 3 vite e 6 muaj burg për Lefter Allën. Me këta të jemi në kushtet e gjykimit të shkurtuar, flasim për ishkë bashkiakun e Bulqizës, për këtë dhe të tjera zhvillime nga spakja me kolegun Arsen Rus. Arsen. Vetëm pak qasë më parë, prokurori Sotir Klapi ka kërkuar në përmjet pretensës në gjykatën posaçme masën e dënimit për ish-kryebashkiakun Lefter Alla në Bulqiz, i cili u arrestua pak muaj përpara se sa Shqipëria të kalonte në zgjedhjet lokale. U arrestua për shpërdorim detyre në aferën e tenderit të ujësjellësit, 3 vite 6 muaj është pretenca. Pjesa më të madhe ka kaluar në paraburgim zoti Alla, ndërsa si dënim plotësues është e 5 vite mos pasje drejtës për të ushtruar një funksion publik dhe me gjykim shkurtuar 2 vite 4 muaj. Tashmë pritet që në javët e ardhshme gjykata e posaçme të shprehet me vendim për këtë çështje, e cila si pas pak është një aferë korrupsioni, duke shpërdoruar detyrën dhe duke bërë letra fiktive për tenderin, teksa e është firmosur kur zoti Alla nuk ndodhej fare në zyrë dhe nuk është bërë mbledhja pasi kompanitë fituese i përgatisnin letrat dhe i çonin të gatshme. Gjithçka lidhet me një tender ujësjellësi, ndërsa hetimet në bashkinë e Bulqizës vazhdojnë të jenë të hapura për të tjera tendera, ndërsa ky tender tashmë në një vlerë të konsiderueshme monetare është përfunduar me këtë pretendë duke kërkuar dënim për ish-kryebashkiakun bashkiakun, po ashtu edhe për kompanit private, po e për vartësit e zotit Alla, si që ishte Komisioni i Vlerësimit të Ofertave, është një ndër 23 kryebashkiakët të cilët përballet me prokurorinë e posaçme, për pjesën më të madhe të tyre janë dhënë dënimet, një pjesë tjetër është ende në paraburgim në proces hetimi, ndërsa kjo është një prej dosjeve nga 23 proceset që SPAK ka të hapur, ku përfundon me një pretendë 3 vite 6 muaj, 2.4 finale me gjykim shkurtuar, ndërsa pritet se çfarë do të vendos gjykata e posaçme. Nga anë tjetër, zoti Alla edhe ditën e sotme teksa është lexuar pretenca ka kërkuar pezullimin e burgimit dhe kalimin në arrest shtëpi ose detyrim paraqitje me argumentin se nuk do të shmange drejtësisë. Kjo kërkesë është rrëzuar dhe gjykata ka thënë se në momentin e shprehjes vendimit për themelin e çështës aty do të vendosim edhe në llogaritjen e afateve të kaluara në paraburgim nëse duhet të dal para festave të fund vitit apo ka ende ditë apo javë muaj për të shlyer në dënimin që do t'jepet. Po ka sjell në vëmendje. Kush janë pra veprimet që ka bërë Lefter Alla që e çuan deri në këtë pikë? Ne kemi arritur deri aty sa ti numërojmë të gjithë kryebashkiakët apo ish kryebashkiakët apo prefektët të cilët her pas here paraqiten në SPAK dhe për numër është një numër i lartë. Është një betejë e cila ka nisur prej më shumë se sa një viti tashmë, ai pretendon pafajësi, ndërsa prokuroria e posaçme thotë se ka abuzuar me postin dhe të drejtën e firmës, duke bërë një prokurim publik abuziv dhe duke përzgjedhur kompani fituese e cila nuk e meritonte, por letrat e bërë jashtë zyrave të administratës së bashkisë Bulqizës, por edhe në shkelje të ligjit së bashkëkomentarëve dhe komisionit të ofertave, por edhe me varësit e tij kanë sjellë një dëm ekonomik në buxhetin e shtetit, për cilin përgjegjës kryesor si pas hetimet prokurorisë posaçme është zoti Alla. Ndërkohë se ndalemi pak edhe në një çështje tjetër, tek çështja e Gërdecit dhe diskutimet për sa i përket veprimeve që janë bërë personave të cilët janë thirrur. Çfarë prodhoi ditë atje? Është një proces i cili vazhdon të jetë ende i hapur, dje kishte dy dëshmi të rëndësishme, njëra prej tyre ish ministri të drejtësisë në qeverinë Berisha, zoti Aldo Bumçi, po ashtu është kërkuar edhe deklarime e dëshmia e Shkëlzem Berishës, djalit të ish kryeministrit. Zoti Bumçi u paraqit sipas fletëthirrjes duke thënë që jo vetëm nuk i ka dërguar një shkresë të cikluar Shkëlzem Berishës me një shënim posaçëm, pra një faks, por nga ana tjetër vazhdon ta cilësojë si një falsifikim dhe ai nuk ka shkelur asnjë ligj, ndërsa për Shkëlzem Berishën cilë duhet ishte i pranishëm, prokuroria e posaçme tha se nuk është paraqitur me argumenti se nuk ka marrë dieni për procesin gjyqësor për të njoftimit publik në media. Procedura kërkon që të njoftohet nëpërmjet fletëthirrjes. Nuk mungoi një reagim nga vetë Shkëlzem Berisha në rrjetet sociale duke sqaruar se jo vetëm nuk ka marrë dieni, por ai ka depozituar pranë SPAK çdo adresë të tij elektronike apo fizike, edhe numrin e telefonit nga ku nuk është njoftuar. Është ripërsëritur fletëthirrja me kërkesë të prokurisë dhe vendimarrje të gjykatës dhe pritet që në vijim përgjatë muajit dhjetor të ketë një njoftim zyrtar dhe në janar kur do të rinisë ky proces zoti Berisha të paraqitet sipas fletëthirrjes që edhe ai ka kërkuar pasi gjykata shpreh se e ka bërë, por zoti Berisha shpreh se
nuk ka marrë djeni. Është proces i rëndësishëm, fakt ka përfunduar faza e parë dëshmitarëve të kërkuar nga prokuroria e posaçme, do të jemi në dëshmitarët e mbrojtjes e më pas në konkluzione përfundimtare, por është një proces i cili të paktën siç duket që ditën e djeshme kishte praninë të vetë Zotit Mediu që vazhdon ta cilësoj një proces politik, gjithçka ndodh me rihapjen e dosjes Gërdeci, tragjedinë 15 mars 2008, do të zgjas ende edhe përgjatë vitit 2024. Po ajde. E kuptoj. Ndërkohë, edhe një çështje tjetër që doja ta preknim së bashku, Arsen, dhe që lidhet me një nga kolegët tan, që ne edhe kemi punuar së bashku gjatë madje me Elton Qynon. Nis nga njoftimi i spakut, por edhe nga ajo se çfarë realisht ka ngjallur në radhët e gazetarëve. Çfarë ka ndodhur? Nisim pak me atë se çfarë u tha në rrugë zyrtare dhe pastaj nëse kemi komunikuar me Qynon dhe kush janë pretendimet dhe ndoshta një koment fundit që lidhet edhe me parimet e gazetarisë, por në fund këtë. Në fakt, të gjithka ka nisur me çështjen e konsideruar plumbi art, një dosje cila më pas është vijuar edhe me metamorfoza dhe procesin e konsideruar Sky Enkro në prokurinë e posaçme, janë procedime penale të hapura tashmë dhe një pjesë e tyre edhe drejt përfundimit, por sa po hapet një kod nga komunikimet Sky Enkro të platformat të kryptuara apo të enkryptuara, prokuria e posaçme ende edhe më shumë vazhdon të ketë persona të dyshuar për përfshirje në ngjarje kriminale. Lidhet me një vendimarrje të prokurisë më 14 qershor 2023 aty ku prokuria e posaçme thotë se ka njoftuar zyrtarisht kolegun gazetarin Elton Qyno që nuk duhet të vijoj publikimin e këtyre materialeve për aq kohë sa ato konsiderohen sekret hetimor dhe kanë publikimi i tyre rrezikon cënimin e jetës së personave të konsideruar dëshmitar, cënimin e provave për personat të cilët janë në hetim dhe nuk kanë dieni që janë në hetim, por e personat që mbahen në survejim ose kërkohen nga prokuria dhe oficerët e policisë gjyqësore. Këtu ka nisur debati i parë ku prokuria thotë që e kemi njoftuar zyrtarisht kolegun Qyno. Më te një shkrim i pak ditëve më parë i përhapur në media, por më pasi edhe i raportuar me citim nga të tjera media dhe koleg, ka bërë që raportimet e kolegut Elton Qyno të regjistrohen si një procedim penal fillimisht sqaron prokuria posaçme jo ndaj gazetarit, pasi ata kanë patur në fokus si pas nërin 295A.3 kodit procedurës penale dhe kodit penal për të zbuluar se cili brënda radhëve të tyre si prokuror apo oficeri policisë gjyqësore kanë zjerë një sekret të një materiali cili disponohet nga prokuroria posaçme, por ende nuk ka marrë provën, nuk ka marrë vlerën e provës materiale dhe të jetë përfshirë në një fashikull, pasi ky hetim është i hapur dhe oficerët e byrosë kombëtare të hetimit po verifikojnë të gjithë personat e dyshuar. Këto prova, thot SPAK, rakordojnë edhe me deklarimet e Nureddin Dumanit, dëshmitarit e drejtësisë i cili tashmë ka një status veçantë dhe deklarimet e tij kanë zbuluar mjaft krime dhe grupe kriminale, por edhe oficer policie të përfshirë në aktivitetet të paligjshmërisë, kanë bërë që publikimi të vërë në rrezik të hetim. Thonë më pas kanë thritur për deklarime kolegun Qyno, është paraqitur dhe e ka pranuar ftesën në mënyrë pozitive, por kur i është kërkuar të tregoj burimin, nuk ka pranuar. SPAK thot ne jemi dakord që burimi nuk tregohet për te pyetjes që ne kemi bërë, por kemi kërkuar mos vazhdimin e publikimeve, gjë për cilën kolegu Qyno nuk ka dhënë bashkëpunimin ose nuk ka respektuar ligjin. Në këtë moment, sipas nenit 313 fraksion B i kodit penal, kanë ngritur edhe akuzën e kolegut Qyno dhe i kanë kërkuar gjykatës një mandat kontrolli fizik personal të apartamentit, të automjetit dhe të ambienteve të punës. E më pas në një bar kafe pranë prokurisë posaçme kanë sekuestruar dy telefona. Dhe ajo çka mund të raportojmë së fundmi është se vetëm pak minuta më parë kolegu Elton Qyno është riparaqitur në prokurinë posaçme përpara oficerëve të byrosë kontarët e timi dhe prokurorit Bart Dibra i cili ndjek të hetim, po përcjaruar hetimi është ndaj prokurorve, grupit të prokurorve dhe oficerët byrosë kombëtare hetimi që kanë patur akses dhe kontakt fizik me materialin i cili është dekonspiruar në këto momente dhe duke u publikuar si pas pak ka sjell cënim të hetimit. Nuk dihet për çfarë është riparaqitja e Zotit Qyno, kolegut tonë
gazetar në programin e posaçëm, ndoshta për vijime e procedurave. Por nga ana tjetër, ka sjellë një debat të madh ndërmjet komunitetit gazetarëve dhe reagime në mbështetjet kolegut Qyna. Ajo çka spak ka gabuar është insistimi për të kërkuar burimin e informacionit, çka ligjërisht është e pamundur, por edhe e palishme, pasi me kushtetutën e Republikës së Shqipërisë gazetari ka të drejtën e tij ligjore të mbrojë burimin e informacionit duke mos e treguar për çfarë do lloj rrethane, vetëm në pikat kur cënohet siguria kombëtare dhe për akte terroriste, por edhe aty prap ka dy zgjedhje: të tregojë burimin ose të përballet me ligjin duke marrë edhe masën qoftë administrative dënimit me gjop ose qoftë burgimit, i cili shkon deri në nga 1 deri në 3 vite, por nuk ka detyrim me të patjetër apo me se zbën duhet ta tregojë burimin, por në rast se refuzon, atëherë dënohet sipas ligjit me fuqi. Ky konstatim është cilësuar si një cënimi i parimeve të medias së lirë, shtypit të lirë dhe profesionit të gazetarisë, ndërsa spak mbrohet se nuk e kemi bërë qëllimisht ndaj medias dhe ndaj gazetarit, por jemi duke hetuar nga ana tjetër dhe brenda radhëve tonë se kush prej oficerëve të Byrosë Kombëtare të Hetimit dhe kush prej grupit prokurorëve ka dekonspiruar këtë material konsideruar tepër sekret. Pojda. Po, ka dhe një element tjetër. Nëse, që argumentohet nga spak, nëse ne, po them, po e fuz dhe vetën aty, ose gazetarë, ose kolegu në rastin konkret, që no, ka të egaluar kompetencat, ose ka vepruar duke prishur hetimet, këtë nuk dim nëse mund të ndajmë, ose jo? A i vetëmi moment që e ka bërë me përgjësi juridike është dienia e marrë më 14 qeshorë, si pas pak që në është njoftuar zyrtarisht, por nuk dihet nëse cili ka qënë qëndrimi i ti ka pranuar të firmos marrën dieni dhe urdhrin duke vendosur dhe duke u përgjigjur që s'do t'i vazhdoj më, apo në të drejtën profesionit të ti ka thëmë për te këti urdhrin unë do t'i vazhdoj. Kjo është një debat që ndoshta ose një element që na mungon si fakt deri në këtë moment të raportimit. Në vijim do të kemi mundësi të komunikojmë edhe me burime pranë prokurorisë posaçme, por edhe me kolegun Qyno. Ky është momenti që ka bërë me përgjegjësi penale. Spak thotë se më 14 qershor 2023 kemi njoftuar zyrtarisht. Nga ana tjetër ka vijuar sërish, por edhe pse ka njoftuar, është apo jo detyrim ligjor, por gjithmonë varet se si ka qenë qëndrimi i kolegut. Pasi në rast ai ka thënë me marrën dieni, unë nuk do ta vazhdoj më publikimin, atëherë automatikisht ai ka shkelur ligjin. Por nëse ai ka refuzuar ta pranojë këtë detyrim, edhe pse nuk është imponues si pas ligjit, pasi mund vijesh në dieni një urdhri, po për interes publik vazhdon të drejtën e informimit dhe raportimit të një fakti të vlerësuar me rëndësi nga media, pasi nuk është prokuroria ajo që e vlerëson cili lajm ka interes publik, cili duhet publikuar apo jo. Ata kanë për detyrë të mbrojnë ato materiale sekrete që të cilat i konsiderojnë të tilla, ndërsa gazetarët të raportojnë çdo informacion të vlefshëm që ka interes për publikun. Faleminderit Arsen, do të jemi sërish të së bashku edhe nëse Qyno flet, kolegu, pra, në Qyno flet jashtë, besoj do ta kemi e të kuptojmë diçka më shumë. Të përshëndes në pritje dhe të tjera informacioneve në varësi të agjendës dhe zhvillimeve që do të ketë atje.